Të nderuar miq, të dashur vëllezër dhe motra më Krishtin, ja ku jemi së bashku në takimin tonë për ditën mesazhi ungjitit të ditës. Jemi në datën 25 qershor dhe kisha në ortodokse në afër lexojmë nga ungjiti sipas Mateut kapitulli 7 vargu 1 dhe vargu 8. Ne do përqendrohemi vetëm në dy vargjet e para të këtij kapitulli ku na thuhet: Mos gjykoni që mos gjykoni, sepse me çfarë gjyq gjykoni do të gjykoni me çfarë matsi, matni do t'ju matet edhe ju. Siku ti kuptojmë këtë fjalë të Zotit Krisht. Ai është duke na thënë të kemi kujdes në mënyrën se si gjykojmë me kriteri se si masim të tjerë, sepse kështu do na gjykoj dhe ta masi dhe vetë ai kur të na bëj gjyqin ton. Por ndonjëherë këto fjalë të Zotit Krisht janë keq interpretuar, sepse ka disa që kërkojnë të shmangësh çdo lloj trajte gjykimi që të kenë të kështerë. Por Zoti Jezu Krisht nuk është duke na thënë këtë. Ai është duke na thënë të kemi kujdes nga gjykimi i padrejtë, nga pargjykimi, pa fakte, pa argumenta, ose me një frymë egoiste, xhelozie, armiqësie, dhe aq më tepër të bëjmë dhe gjykim përfundimtar të një personi. Të gjykim do ta bëj vetëm Zoti Jezu Krisht. Ashtu si thuhet tek Ungjilli sipas Johanit, ati nuk gjykon asnjë dhe gjithë gjyqin ia la Birit. Atë kush jemi ne që bëjmë gjyqin përfundimtar të një personi ku do shkojnë në parajsën e fer? Kjo gjë shumë e gabuar. Por asnjëherë Zoti Krisht nuk është duke na mësuar që ne duhet jemi pa një kriter dhe dallues për probleme ose për persona brenda komunitetit. Ai kush ka menduar që ne të braktisim aftësitë tona kritikuese? Përkundrazi, në dhjetën e re kemi mësim nga Zoti Krisht nga apostujt se si të krishterët duhet jenë të kujdesshëm. Ata duhet patjetër të kenë një gjykim të drejtë dhe një kritik të drejtë për problemet, fenomenet dhe individet. Kemi shumë raste ku duhet ta ushtrojmë gjykimin dhe kritikën, se është pamundur ta shmangim. Për shembull, ku lini ngrënia midis besimtarve, patjetër që duhet zgjidhur në kishë, duhet zgjidhur nga ata që kanë autoritet në komunitet për ta mbikëqyrur, për ta drejtuar, ta në episkopët, ta në priftërin. Pra, krishterët nuk mund të bëjnë sikur s'ka ndodhur asgjë, kur dy të krishterë ose dy grupe zgjidhen dhe përçarën mes një komuniteti. Patjetër duhet të ketë një gjykim të drejtë që të zgjidhësh çdo gjë me drejtësi. Ose duhet të gjykojmë në lidhje me mëkatet. Pra, nuk mund të jemi indiferent ndaj mëkateve, duke thënë që ne nuk gjykojmë që ky është mëkat apo jo. Si thot apostulli Pavli, mos i pranoni veprat e tjerë, por përkundazi paditni ato, pra ti kritikoni ato. Po ashtu përsëri tek shkrimi i shenjtë thuhet se besimtari duhet të ketë kujdes të gjykojë mbi doktrinën e drejtë ose pa drejtë, nëpërmjet profetëve të rrem ose mësuesve të vërtetë. E tha vetë Zoti Krisht, ruhuni nga profetët e rrem që vijnë tek ju si uqër me lëkura delesh. Pema njihet nga frutat. Patjetër, të krishterët duhet të gjykojnë se cilët nga ata të komunitetit janë të aftë për të kryer detyrën priftërore. Pra, këta zgjidhen nga komuniteti, po duhet të kenë disa cilësi. Patjetër që këto cilësi duhet të shfaqen, duhet të bëjnë gjykimi drejtë që një person të thirrë nga komuniteti dhe të bëhet një presbiter, pra një prit, një episkop brenda këtij komuniteti. Po ashtu, të krishterët duhet të dallojnë, të gjykojnë në lidhje me cilësitë e ose me veprimet e pa të disiplinuarve. Madje duhet dhe t'i përjashtojnë ata nga komuniteti i tyre. Shikoni çfarë thot apostulli Pavli në letrën drejtuar Korintasve. Po tani ju shkrova të mos përzieni nëse dikush kërkon të quhet vëlla, pra i krishter, duke qenë kurvar ose lakmues ose i lujtar ose shpipës ose pianec ose rëmbyes. Me një të tillë, madje as të mos hani bashk, sepse çmu duhet të gjykojë dhe të jashtëmit, a nuk i gjykoni ju të brëndshmit? Prandaj, kështu të dashur më Krishtin, le të kuptojmë këto fjalë që Zoti Krisht na tha. Pra, do të shmangë gjykimin e keq, paragjykimin, i cili si thash, vjen nga një frymë egoiste ose nga një padije, por kur jemi të detyruar le të bëjmë një gjykim të drejtë me dëshirën jo për të shkatruar, denigruar vllahun tonë në besim, por për ta shpërtuar dhe për ta ndërtuar. Sepse Zoti na tha se me çfarë gjyqi gjykoni, do të gjykoni, dhe me çfarë matsi matni, do t'ju matet edhe juve. Mendoj që këtu ta mbyllim edhe takimin për sot, për të takuar në takimin e ardhshëm. Deri atëherë, miru pafshim.